Senatorja Amerikanë Jian Shain antar e lartë e komisionit për marrëdhëni me jashtë të Senatit amerikan u bëri thirrje kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić të rikthehen përpjekjeve për të zgjidhur mosmarrveshjet ndërmjet dy vendeve dhe paralajmëroi se ato rrezikojnë të humbin mundësinë që u është ofruar për të përparuar drejt integrimeve evropiane. Në një intervistë me shërbimin e gjuhës serbë-dizrit të zërit Amerikës pas kthimit nga vizita në Kosovë, senatorja Shain tha se një mundësi e tillë mund të mos ofrohet pafundësisht, duke pasur parasysh sfidat me të cilat Evropa po përballet për shkak të luftës në Ukrajin si paso e sulmi të paprovokuar të Rusis. Bashkimi Evropian për shqyrton mënyra se si mund të ndimojnë shtetet që nuk duan të bëhen vende autokratike, që nuk zjedin të përkrajnë diktator si Vladimir Putin në rrugun e tyre drejt demokracis. Kjo është një mundësi që nuk do të egzistoj për gjithmon, deklaroja jo. Senaturesha i në thasë se e shpreson që Serbia dhe Kosova të ullën dhe të gjenë mënyrën se si mund të jetojnë së bashku. E guptoj që nuk e njohin njëra tjetërn, por mendoj se është rëndësishme të sigurohen se qytetarët e tyre nuk janë të zhytur në konflikt, që nuk jetojnë me frikë që nuk ka nevoj të brengosen, shtoja jo. Senatorja Shahin vizitoj Kosovën bashkë me senatorin Peter Welch nga Vermonti disa javë pasulmi të njës dhe gatë shtatorit në fshatin Bajnës në veri ku vra një oficeri policis. Ajo vlerësoj se tensionet nërmjet Kosovës dhe Serbis në besin në kryesore në rajon. Në intervjiz, Zonja Shahin thasa autorët e sulmi të grupit armatosur Serb në pjesën veriore të Kosovës më njës dhe gatë shtator duhet të mbajnë përgjegjës. Duhet të sigurohemi që nuk do të ndodhë sërisht, na duhet një kofi i sigurt, por nuk është në interes të askujt që të kemi një konflikt të tillë në kufirin ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, tha senatore Shein. Ajo tha gjithashtu se institucionet amerikane duhet të ushtrojnë vigjilencë të shtuar për situatën në Maltëzi, një shtet antar i NATO-s.